Emisioni 05 në bashkëpunim me butikun Meca, kemi dalë në shesh për festën e 8 marsit. Në rast se e ke follow ose e bën tash butikun Meca, atëherë e fiton këtë kupon në vlerë prej 30 euro. Meca Global. Vetëm një moment, ta shojmë. Kthehem për kamerën Luna, e pas ke follow. Po besoj edhe. Vetëm edhe një moment. Po shihet se është follow. Urime, ke fitu këtë kupon. Faleminderit shumë. Përshëndesim. Lëzëm përshëndetje. Përshëndetje. Si je, si vogalan? Mirë, faleminderit. Jo, si jeni? Mirë, faleminderit. Jemi pra emisioni 05 dhe kam dollur në shesh për festën e gruas, për 8 mars. Ah, për 8 mars, po. Po, pasi që të pash ty edhe të kemi me këtë emisionit, po. Nëse ke follow butikun Meca, ta japim këtë kupon 30 euro edhe kujdo më në shmjallur. A e ki telefonin me vete, ke rjet? Mesa, mëso Meca Global më duket. Po, Meca Global. Më duket e kam qatë sa, ta këshyri. A le ta shumë nëse e ki? Përdiq pak. A u që kjo? Po, është kjo faqe, e ke follow. Ta këthejmë për kamerën të lutna? Që? Lëzëm, fa ndire shumë. Që ki kuponin, a banë mjallon gruës për 8 mars? Pa tjetër. Oke. Okay. Por në kuponin, vetëm këthej për kamerën të lutna edhe njëherë? Unë e përshëndes foqen 05, jeni shumë të mirë dhe shumë të mrekullueshëm, e ke vënë një punë shumë të mirë, ne e kam ndjekur edhe në rrjetet sociale, edhe pse vet jam në streamere, bëjnë video e sene, po zakonisht videot e juve janë shumë të mira dhe i përcillet zakonisht deri në fund. Kështu që besoj suksesi ju dëshiroj fat. Faleminderit që takon, përshëndetje. Respekt, miro po, ju kaloni mirë. Përshëndetje. Si jesi vogala? Mirë, faleminderit, jo. Mirë, faleminderit. Jemi pra emisionin 05 dhe për nder të festës së gruas kemi dalë në sheshin e Ferizajt. E kam një pyetje, çka simbolizon 8 marsi? 8 marsi simbolizon ditën e gruas, ditën e nënës, me gjithë se dita gruas është ta çdo ditë, po e kanë lanë ashtu, bile tash pëthojnë këtë shtosin, ka qenë me të parin, po gratë dhe me tetin, dhe jenë bagati, kështë që 8 marsi simbolizon ditën e gruas, po do të kisha thonë që dita gruas është ta gjithë. Gjdo det. Jenë në atash drejtat e barabarta me moshkujt. E mirë, jo. E kam e një pytje, edhe në rase e ke follow butikun Meca, atëherë e fiton këtë kupon, 30 euro nga Meca Global. A e ke telefonin me vete, e ke rjet? Po, po, kam rjet. Butikun Meca, po, e kam. Ta shumë? E kam në Instagram, po. Ok, po, në Instagram. Po, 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 butikun Meca, është kjo foqja, vetëm këtë për kamerën të lutë në telefonin? Po, që? Nëse shifët se është dritë. Po, okej, e ke follow. Po. Je klientë e Meca Global? Po, kom qenë. Njëherë kom bërë një blerje, se nuk jam që blej shumë, po muaj me shku si të ka. Edhe tash nga kjo moment mundësh me shku tek butiku Meca, kemi dy pika në Ferizaj. Po. Edhe në cilën do pik, atëherë mundësh me shku me marrë shpërblimin në lirë 30 euro. Falënderit shumë, knasi që më takë. Falënderit edhe për juve, edhe gjenë në ajmashkull vetë në shka 8 marë, si se femnat kanë mjë thonë njësaj. Okej, okay, do mundohemi të gjemë. Mirë po, shumë, falënderit. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jesi po kalon? Mirë, falënderit. Jemi pra emisionin 05 dhe kemi dalë në shesh për ditën e 8 marsit, për festën e gruas. Na trego çka simbolizon 8 marsi për ty? 8 marsi simbolizon të drejtat e grave. Festën e gruas, do të them përgjithësi. E kam një kupon shpërblen 30 euro nga Meca Global, por është një kusht. Në rast se ke follow në Instagram faqen Meca, atëherë fiton kuponin. A e ke telefonin me vete, ke rjet? Po. A mundesh më na tregu nëse ke follow? Ku në Instagram? Po, në Instagram. Meca, po? Po. Meca Global. Po, është follow. A mundesh më kthy telefonin për kamerën të lutna? Vetëm një moment. Okej, po besoj është fokusu mirë. Falënderit shumë, knasi që takum. Urnë në kuponin. Falënderit juve, kalo mirë. Përshëndetje. Përshëndetje për juve. Si jesë po kalon? Mirë, falënderit jo. Mirë, falënderit. Jemi pra emisionin 05 dhe sot e kam pyetjen çka simbolizon 8 marsi për ty. Për mu, 8 marsi, një cilësinë e femnës nuk kupton arsimimin e grave, veçanari nonat tona, kështu që është një ditë që ja vlen me festu për gjithë nonat të arsimume, të gjithë ato që janë të pa arsimume, uroj që sa më parë do të fillojnë studimet dhe të bëhen gra të pavarura. Mendon se ditët e sotme janë të drejtat e barabarta tashmë? Mendoj se po, ato që din t'i kërkojnë, po, janë të barabarta. Ato që din t'i kërkojnë? Po. Po din gjitha?
Jo, nuk din gjitha, po për atë arsye po them që gjitha grat duhet më pavarësu, më shkollu, edhe në këtë aspekt mund t'i kërkojnë drejtat e tyre. E mirë kjo. E kam edhe një pyetje, por kur ta bëj këtë pyetje tash, unë kam edhe shpërblim për ty, për ndërt të festës së 8 marsit, e kam një kupon në vlerë 30 euro nga Mesa Global, por kushti është nëse e ke follow këtë faqe. A e ke follow në Instagram? Më duket që po. A ke rjat, a mundesh me shikuar? Më duket që nuk kam rjat, isha të shku për seancë, po besoj që e kam. Besoj që e ke. Po. Okej, në rregull. Nëse nuk e ke, atëherë na premton ç'o kimë bë. Faleminderit, patjetër. Por na kuponin. Vetëm një herë për kamerën të lutna, nëse mundesh, kuponin. Po, besoj po funksionon. Faleminderit shumë, na si çu takun. Përshëndet. Gratë e gjithashme, kalofshi mirë. Me shtë emisioni 05 ishin këto shpërblimet që ndom ditën e sotme për nder të festës së 8 marsit, pra ditës e nënës, patëm shpërblime nga Bas Market dhe Mesa Global.